ata e kishë menduar që do ishte një luftë shumë e përgjithshme nga të dyja palët. Synimi ka qenë i kahershëm për t'i eliminuar. Dhe stili i Izraelit është i tillë që nëse le të themi vritet një izraelit në Izrael ata vrasin 10 ose vrasin 100. Kështu ka qenë gjithmonë mënyra si kanë luftuar me Gazën. Ka ndodhur një akt terrorist në Izrael, janë vrarë 6 ose 7 persona në Gaza, janë hedhur raketa që vrarë mijë. Me pengjet ka qenë një dështim shumë i madh nga Izraeli, nuk arritur dot kanë gjetur as 2-3 veta gjithsej. U kam përshtypjen dhe të paktën nga informacionin që kanë dhënë shërbimet inteligjente dhe amerikane dhe izraelite, shumica dërmuese atyre kanë vdekur, nuk jetojnë më. Një nga arsyet ose arsyeja kryesore pse Hamasi refuzoi të bënte marrëveshje me Izraelin për lirimin e pengjeve para disa javësh, ishte se Hamasi nuk ka më në dorë atë numër pengjesh që mund t'i japë Izraelit. Pra Izraeli kërkoi si numër minimal 33 pengje dhe siç duket dhe nga shërbimet amerikane u tha që nuk Hamasi nuk e ka më këtë numër. Shumica dërmuese atyre kanë vdekur. Pra, është e vështirë të kuptojmë se sa kanë mbetur gjallë ende. Një pjesë e tyre kanë vdekur që në 7 tetor, kur u morën peng, madje trupat kufoma u quan në Gaza. Pa disa ditësh ushtria izraelite rimori 3 viktima që kishin vdekur që në 7 tetor, por që mendohet se ishin ende pengje në Gaza. Pra ka shumë gjëra që Izraelit që e nisi si lehtë luftën, në kuptimin që përfundon për 2-3 muaj, po tashmë ka ardhur momenti që duhet ta mbylli. Ka ardhur momenti që duhet ta mbylli sepse ka humbur pjesa morale e botës, ka humbur betejën. Pra sot Izraelit nga një vend që kanë vuajtur genocidin e Gjermanisë naziste, janë bërë një vend agresor. Ta mbylli tani kur ende nuk e ka një shifër se sa pjesë e Hamasit është azgjësuar, se ka raporte kontradiktore 30-65. Duhet të gjejnë një mënyrë për të mbyllur luftën, para se ta humbasin tërësisht çdo lloj mbështetje që mund të ketë. E kuptova. Ledion, të lutem shkurtimisht duhet të pyes edhe për Iranin. Aksident, ka drithije vdekja e presidentit të Iranit dhe çfarë do të ndodhë? Më pas atje. Do të ndryshoj, le themi, gjithë shka. Dy gjëra më bërë përshtypje nga aksidenti. E para, fakti që presidenti dhe ministri jashtë mund të tonin me një mjet të pasigurt. Avion i vjetër amerikan. Një helikopter. Helikopter i vjetër. Mund të kishim marrë avionin në rast të tilla. Helikopter i vjetër, modeli i vjetër amerikan. Shukre pash aksidenti, mendove, gjëja parë që mendove, pse kanë hyrë në avion. Sepse duhet të hypnin në një helikopter të viteve 70, që duke marrë parasysh që Irani ka probleme të mëdha për shkak sanksioneve me aviacionin, pra nuk mund të marrë pjesë të reja për të rregulluar dhe kjo është gjëja e parë. Pse duhet të udhëtonin në këtë mënyrë kaq të pasigurt? Unë nuk mendoj se ka ndonjë gjë për te saj, nuk mendoj që e bëri Izraeli. Nuk mendoj që e bëri Izraeli. Izraeli ka goditur figura të larta të Iranit, po Izraeli nuk ka goditur kur krye shtetësh, pra do ishte një Pse se ka bërë këtë asnjëherë? Nuk e ka bërë, është një provokim shumë i madh. Është një provokim shumë i madh të vrasësh një krye shtetit, gjithë të vrasësh një general ose një komandant ose një shkencëtar që ka bërë me Iranin, po gjithë të vrasësh krye shtetit. Nga tani e tutje? Për momentin ka një gjë që presidenti i Iran nuk është një figurë, le të themi, politike, është një figurë më shumë ekzekutuese. Ajatollahu është ai që vendos çfarë ndodh në Iran. Por Raisi ishte një figurë e rëndësishme sepse shihej si një pasues i Ajatollahut, sepse ishte i linjës së ashpër, njeriu që qëndronte parimet e revolucionit të tjerë dhe i dim.